Përshëndetje miq, unë jam nga Karakush, sot jena midis malit, domethënë jo krejt mal, por midis pylit, domethënë. Edhe domethënë e pishe kafe, atë. Edhe kur kam pi kafe, mu ka ardhur një fuqi se vin za zogut, vin ata adoleshente, si thoni ju, që kënojnë, më thënë, e shumë tjera, bele edhe në gjoni tash për momentin. Edhe mu ka ardhur një fuqi pastër, mu ka ardhur një energji pastër, e kam një gjë krejt mirë veten, si me kënë s'kam asnjë problem. Krejt mirë, si me kënë jam, si me thonë, si me e kam një gjë veten, si me kënë kur kam kënë 4-5 vjet, fëmijë i vogël krejt, atë fuqinë, atë energjinë. Edhe mu ka kujtu se na harrojmë shumë gjëra, pse? Sepse pre angazhimentit, pre puna, pre qyteti, pre trafiku, makina, nafta, benzini, ere keqe, si me thënë unë ty, pre shumë gjëra, pre shumë angazhimente, harrojmë me një gjuhë vedin, me thënë, harrojmë me shpenda koha vedin. Edhe kur bëhet këtë raste, për shembull, kur shkoni në një vend se është natyra, pyli, një gjoni këtu domethënë natyrën, za natyrët, energjinë e natyrës, edhe ky detyrimisht e largon atë stresin, angazhimentin. E bëhet një boşluk te juve, boşluk, nuk menoni më ata për probleme, nuk harxhoni më energji, edhe bëhet një boşluk. Edhe kur bëhet atë boşluk, domethënë e mushet energji pastër. Domethënë energji pastër sepse nuk harxhon energji për gjana kot menimit, për angazhimentet, edhe bëhet një energji pastër, atëherë e keni fuqi për me punu, atëherë e keni fuqi për me menu gjana të mirë, atëherë e keni fuqi për me menu gjana pozitive, për me shpik gjana, për shembull. Domethënë edhe sforcohet imuniteti miq. E keni energji edhe me luftu kundër sëmundjeve. E kur na, për shembull, moment angazhimenti, menim negative, punojmë jena lodhën shkatrume, atëherë as kena fuqi për me luftu kundër sëmundjeve. Pse thonë për shembull tena e kena gjatë më këtë fjalën. Sëmundja e keqe e don moral net, sipër. Domethënë pse? Sëmundja e keqe, domethënë e don shumë energji për riparimin. Për këtë arsye si bëhet kur një gjën njëri mirë veten, kur bëhet një boşluk te njëri, kur largon prej menim këqi, e qa bëhet dal një energji pastër. Energjinë e Zotit, si më thonë unë. Edhe ky energji e përdoret për imunitetin, për me luftu kundër sëmundjeve. Trupi e kthehet mbrend vetveten qelizave dhe kontrollon, ban një check-up naturale, manuale, edhe ku keni sëmundje, ku e keni defektin qelizave, e keni hafsi, e keni fuqi për me riparu qelizave, kur keni energji. Pse thonë për shembull tash koha fundit edhe shkenca mundeni me lexuar edhe vet, kur e lën pa ushqim veten, trupi e qa bëhet kur nuk kanë shumë ushqim, për shembull, kur trupi me lën bosh, pa ushqim, disa si me thonë, si agjerim, si Ramazanit, më thonë, ose si fasting, si thonë fasting, edhe e qelizet kthehet edhe një herë mbrend, imuniteti kthehet te vedi më mbrend, edhe fillon me ba një check-up te trupi, ku ka një qelizë dëmtume, e fillon me riparu. Trupi rinovon vetveten, më thënë. Kjo është. Ky do ishte, më thënë, thjesht. Ky video ishte si një muhabet natyret, më thënë, se kur del njëri natyr e vjen me menimet mirë, më thënë. Edhe kjo është një menim kishe dëshirë me shpenda me juve. Gjeni hafsi një kohë për vetin ditë ose mbrend javet, shkoni rini te natyrë miq. E kthejni mbrend, jo jashtë. Na rrim shumë jashtë. Na përqendrojmë jashtë te materiali, na përqendrojmë shumë te puna, te problemi, te angazhimenti, edhe shfaqim, harxojmë tan energjinë e trupit për këtë angazhimet. Për këtë kërë duhet me kthejmë mbrend. Mos me një gjuhë asë gjë. Duhet me dalë natyrë vetëm me një gjuhë këta zogë, këta gjurëm. Kot me mënajt. Me pas një boşluk te ju, mos me menu asë gjë. Atë boşluku, do më thënë, e mushet me energji. Pse? Sepse nuk shfroni keq trupin, nuk shfroni
Nuk sforsoni kot trupin për më harxhu për angazhiment. E normal edhe ka herë vjen bleta, duhet me largu prej bleta, mos han edhe bleta se edhe kjo është një realitet i jetës. Normal duhet me pas hafsi boshlik të vetën për kujdesin edhe vetën prej kafshet bleta këta. Se vinë edhe natën ujka këta gjana miq. Ditën e mirë edhe i më pash.